Në hotelin Mediterran sot u mbajt një takim i liderëve të subjekteve politike shqiptare që veprojnë në Maltëzi, me qëllim të diskutimit të mundësive për arritjen e një liste të përbashkët për zgjedhjet parlamentare. Në takim ishin prezent liderët e Forumit Shqiptar nga Tuzi, Forcës së Re Demokratike, Lidhjes Demokratike në Maltëzi dhe Perspektives, por mungonin ato të Partisë Demokratike dhe Unionit Demokratik të Shqiptarëve. Kryetari i Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve Faik Nika, i cili ishte edhe iniciues i kësaj tryeze, thotë se ky takim është rezultati aktiviteteve që kanë filluar që prej vitit të kaluar, me qëllim që të arrihet një listë përbashkët për zgjedhjet parlamentare. Përpjekjet tona janë nisur që nga marsi thuaj i vitit të kaluar dhe kemi koordinuar edhe me faktorët e tjerë, domethënë politik, por edhe nga shteti jam kemi kërkuar ndihmë që të kontribuohet në formimin e një liste të përbashkët të subjekteve politike shqiptare. Nga ajo ka pasuar disa takime që kemi pasur qoftë në të përbashkët të subjekteve politike shqiptare, qoftë në Podgoricë, në Tiranë dhe tani edhe së fundmi që kemi vazhduar, dhe po ashtu edhe me dërgimin e disa shkresave zyrtare pothuajse gjithë kryetarëve të subjekteve politike shqiptare, shoqatave tona në diaspor, ambasadave të shtetit tam dhe shtetit të Kosovës që të na ndihmojnë gjithve në këtë proces, se ne besojmë se ky është edhe interesi i përbashkët i gjithë shqiptarëve në Maltëzi, që shqiptarët të fillojnë të faktorizohen politikisht në Maltëzi dhe pastaj të realizojnë kërkesat e tyre imediate, duke filluar nga mbrojtja e identitetit kombëtar, përfaqësimi autentik në parlamentin e Malit të Zi, përfaqësimi në institucionet publike proporcional dhe shumë çështje tjera që kanë të bëjnë me arsimin dhe mos t'i përmendit tani të gjitha. Pjesëmarrësit në takim diskutuan për rëndësinë e bashkëpunimit dhe unifikimit të faktorit shqiptar me qëllim që të arrihen synimet politike dhe ekonomike, përkeqësimit të cilave ka çuar në emigrim masiv dhe ulje drastike të numrit të shqiptarëve në Malit të Zi. Afati i zgjedhjeve është duke ofruar dhe kjo është përpjekja fundit për Këshillin Kombëtar që të provohet që të bëhet një listë. Por shifet se të gjithë subjektet nuk janë të pranishëm sot në këtë takim dhe sigurisht se shumë vështirë do të jetë mundësia për me u bëj një listë. Sipakut mua më gëzon fakti se sot ishin 6 subjekte politike të cilët të gjithë njerëzit kanë shprehur dëshmëri që të jenë pjesë e një liste të përbashkët. A do të arrihet ajo, do të shohim, sigurisht se nevoja është më e madhe se asnjëherë që të jenë të gjithë së bashku. E dim siç kemi kaluar pra në mandatin e kaluar, por pa marrë parasysh edhe se kemi pasur një deputet koalicioni i periudhës së kaluar ka rezultuar me disa pikësynime tona të cilët janë realizuar ndoshta edhe më tepër se sa se ç'është pritur pra për disa dekade që mos ti theksoj veçë veçë, por pa dyshim se ka shumë kërkesa tjera të cilët i kena na si popull shqiptar në Maltëzi dhe kena nevojë që të jena sa më të bashkuamun edhe politika tona të jenë të drejtuar në drejt qeverisë së Maltëzi, se përndryshe në qoftë se do të vazhdoj kështu, sidomos se zhvillimet ekonomike në trevat ku jetojmë ne, sigurisht se do të vazhdoj vazhdimisht edhe migrimi. Ftesa për bashkëbisedim është mirë se ardhmë në çdo kohë. Është shumë më mirë të flasim me njëri tjetrin se për njëri tjetrin. Kështu e kuptova edhe këtë iniciativë të Këshillit Kombëtar dhe ishte një bisedë konstruktive, e cila jep shpresë në atë se ka gatishmëri për dialog, mirë po tona gjasat janë sa është humbur shpresa dhe rasti për të bërë një listë përbashkët, me qenë se vetëm kemi një koalicion të formuar. Ne jemi munduar nga Tuzi përmes shembullit personal të shërbejmë, do më thasë, si motiv ndoshta dhe për të tjerët, se si është më së miri të arrihet koalicioni. Pra, koalicioni arrihet atëherë kur njerëzit vetë mendojnë se bënë punë më të mirë, në të mirën e komunitetit, në të mirën e subjekteve politike. Se kjo është interesi edhe atyre që nuk ishin sot, edhe i gjithë votuesve shqiptarë, sepse atyre vërtet do të ishim të gjithë të relaksuar dhe rezultati do të ishte maksimal, duke parë dhe situatën në zgjedhjet kaluara, do të fundit, edhe në Maqedoninë Veriore, por edhe në Serbi, do të thotë Lugina Preshevës kanë arritur që të unifikohen me një listë dhe rezultati ka qenë si kur më mirë dhe kjo do të ishte një fat i madh edhe për ne. Atëherë mund të jemi vërtet faktor që mund të ndikojmë
që kërkesat tona të trasuara me kohë mund të realizohen vetëm përmes një partneriteti dhe një bashkëpunimi me qeverisjen qendrore në Maltezi. Me gjithë tentativen e këshillit, duket si iniciativa nuk është marrë seriozisht nga të gjithë dhe në takim munguan përfaqësuesit e Partisë Demokratike dhe Unionit Demokratik të Shqiptarve, të cilët me herët kanë nënshkruar një marrëveshje koalicioni, duket se pas kësaj optimizmi për një listë të përbashkët është mjaft i vogël. Unë me i thanë të drejtën nuk jam aq optimist në lidhje me të. Ne si subjekt politik kena tentuar që të kontaktojmë edhe me secilin subjekt veç që të ndihmojmë përgatitjes së një listës të bashkumën dhe takimit i kena pas, pra edhe me ato dy subjekte të cilët nuk ishin sot këtu dhe pas një farë përgjegje, ata kanë vazhduar dhe kanë bërë koalicionin e tyre që ishte drejt atyre, se secili subjekt është i pavarur dhe bën atë se çka mendojnë ato dhe çka presin prej votuesve të tyre. Kështu që na mundën e vetëm për me konstatu, me i keqardhje, që ato nuk janë pjesë deri tashën pra në një koalicion gjithë shqiptar, jetë ku mund të fitojmë së pakut dy deputet, edhe në bazë të ati numrit, atëherë në sigurisë se disa nevoje tonë, kërkesa tonë së popull, do të ishen materializushme. Unë e ceka në qofë se dy parti me të mëllat, vetëm kanë formuar një koalicion dhe nuk tregojnë interesim për një koalicion tjetër, kjo fletë qartë se ne në këtë zgjedhje do të kemi me spaku dy lista zgjellore. Ajo që duhet, kemi kujdes që të si pa marrë parasysh sa lista, kemi të ruajmë njëri tjetrin, fushata para zgjellore nga njëherë i ka përcet në kufit e shijes së mirë, sjelljes së mirë, shpresoj se do t'i kemi lënë këto mas vetit nga zgjedhjet e kaluara dhe ato dy lista që formohen edhe pse fushata para zgjellore ka mundësi pak ti politikisht me e thënë ti armisoj njerëzit që të bashkëpunojnë nesër nëse arrin që të kalojnë në parlament, sepse shqiptarët vetëm të bashkuar mund të bëjnë diçka. Unë jetë jam optimist, por them të drejtën duke i parë lëvizjet, unë nuk mendoj se mund të arrihet, nuk mendoj, por gjithsesi dy lista përsëri do ta penalizojnë votuesin shqiptar. Një listë do të ishte fat i madh. Pas kësaj pritet që të vazhdojnë bisedimet për koalicionet e mundshme në mes subjekteve që sot ishin prezent në mënyrë që të paktën të dilet me dy lista, pasi lista tret mund të sillte një skenar të 2016-s, kur shqiptarët arritën të fitojnë vetëm një deputet. Ky version nuk mund të menjanohet as me dy lista, por të paktën mundësit do të jenë më të vogla.